Problem. Pajisjet brënda, edhe Mariana e mori me shumë qef, kjo e shprodhe nga telefonata fundit me Dajna. Unë e shumë mirë. Unë e dhe që ndodhen si ndalonin dot, po pakën qëfar mund bëjmë dhe bëjmë dhe në fund me shumë përkushtim edhe me shumë vendosmëri. Jo, mos e nëmë, se lotë që flasë që frindit, që të njerë ishë. Po ti bërë kinë, ti kush është bërë? Ajo është Nipi. Nipi. Nipi, e të që mërë, të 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 Ti e ka pas të keqen, ti e nuk të që më hoqen, edhe motër më nëzorën. Po të keqen e shpirtit ta, gotër më nëzorën normal, dhe e përën për ty sa vajnë. Për ty. Me ndove po një jetime, me ndove shumë. Me ndove dhe kam jetime. Falinderit shumë edhe zonjës, damës. Shumë falinderit dhe nga ju. Shumë falinderit. Qizë? Respektë shumë për ju. Gjithë jetë në sarën. Për po. Si një që vëmë? Falinderit shumë. Jeta këshu ta? Jeta. Gjithë për me jardin nga. Nga tërneti, matës. Si një gjithë pa pritshme. Arë, rëgjë jetë e motën t'ime. Arë, po ti që bëshme, pa? Për gjithë si, themi e mirë, themi vedëm zonën urale duhet në qikë. Në manë s'kemi sa probleme me qalët dinore, lërërë për pikërët dinore, presë me këtë turë. Lërërë për vinë në do të fundit që janë? Edhe asaj mbyllim kalon dhe ndimat kanë të ju normalisht pa edhe me tërthenje dhe sot pëndajnë prapë. Shqy që njerëzit janë normalizuar pa në ndimë. Probleme që në ndimë. Këto dy ditë që është qiftok,
kemi thënë që të bëjnë sallat, terapoçarat i mora, grundet i kanë, gjitha pa problem. Kjo është. Qa të bëjnë sallat? Sallat punojnë me dur. Nga është mirë ato, vetëm se kemi edhe një partit fundit që kështë vënuar për shkak edhe të festave e këtyre edhe janët 250. Dhe janë pulgarë. Kështu që dhe da zgjidhim për punë pak ditë, që të të dhe me transportet gjitha, se shërërisht një shka që nuk shkonë. Po me këto mërmetimet? Mërmetimet janë 12 pika në qytet që kanë filluar. Kanë filluar. Më bërë që të më mërë forës. Kemi ndjekur dhe ato shpit që janë të tërmetit parë në këto zonat urale, kanë filluar një në vëndin për lecin, po dojë që kryto më të maftjot. Po është për periull dimri dhe problemet teknike në flerën, ashtu si që duhet, duhet vizetuar me këto teknike dhe inxinjerët. Në drejtim të ngrindës të vaqë të betonë dhe që tërës të vëndin. Në që tërës. Ndërkone, sot kemi kalu një të të vendime një qeveri për procesin. Për gjitha ato haltët e pare të procesit, gjitha duhen adaptuar me kuadrin e gjendjes emergjensës edhe me nevojën për t'i bërë shpejt, se s'pon t'hy në procedura tradicionale, po ndërkohë duhet t'jene edhe maksimalisht transparente edhe garantojnë gjithë procesin e rindërtimit me cilësi. Se sfida është që t'i sjellim në situatë më të mirë se ç'ishim përpara, për ndryshe ç'a kuptimi ka. S'po i them Marianës që si është shtëpia në raport me që kishe se është më mirë, më thanë. Por të rast humbja është tillë që bëhet këtë pyetje, po ajo gjë që vlen për gjithë është që ta bëjmë më mirë se ç'ishte. Ndërkohë po bëjmë edhe projektet të shkollave spitale, edhe besoj që ato do t'i kemi në funksion në fillim të shtatorit kur fillon shkolla. Ky është qëllimi. Ti shkon shkollë, më vëj... A, e mbaroj shkollën? Ka mbaroj profesionale, në për hidraulik. A, mbaroj profesionale, bravo, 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 bravo. Bravo, bravo shumë. E jem punë? Ja, pa të mbaruar shkollën profesionale, tani do ta shoh. Kollaj se ta që mbaruar shkollën profesionale është më kollaj. Shumë pak në të gjera që në dohë të përdi. Marjana, ka marrë vete, është një vështë. Është një Marjana është. E ka marrë dhe vedën është, e ka kardu në qika dhe. E ka kardu në qika dhe. E ndodhi në Romenia, ma qika dhe. Kjo është kreda, ishte nga jetë dytë këtë? Jetë dytë është. Jetë dytë. Sa orë që ndrova dhe poshtë? Kam kohë gjatë që rjetë për bërë gjavës këtë. Jo, në ngërva sandejde, në dhe gjatë. 13 orë. 13 orë. Në nëzori e i bashkë ma të dhe në Luanë. Luanë në falëndarë shumë. E do një këtë që punë, e ti kena jetë. Ajo është herë jo. Bash me Lirame që prumë dimë, dimë sa të sa ma shpejë. Bravo. Shumë në atiteje. Zemër, që është mirë, ne do jemi pranë, për gjitha gjëra Dajna është... Falimderit shumë nga juve. Ka që detyrë personale dhe ndjejë gjitha familje dhe Dajna në kemi si edhe nën të rezën e vogër brënda qeverisë, që... Falimderit, falimderit shumë nga juve. Në pashtë në gërë. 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 Në pashtë në gërë.
Faleminderit, transmetet. Faleminderit.